Mirako, jemi tani dhe për të folur dhe për të diskutuar për atë që anonsuam edhe pak më herët për zhvillimin më të fundit të kulturës kulturore që ka ndodhur në kryeqytet. Jemi bashkë me Luela Myftarin, gazetarin e kulturës në Radio CNN për të na informuar për një ngjarje të rëndësishme, siç ishte edhe Gran Galaja e teatrit operës dhe baletit apo Luela. Aspettando Verdi, ha? Aspettando Verdi, është bashkuar teatri operës dhe baletit, thuajse gjithë teatrove në botë për shkak të përfitorit të vdekjes të humbjes të Verdit, e pa diskutim asaj që është quajtur viti Verdit, thuajse në gjitha teatrot operistik në Itali, po të shumë kanë qenë edhe në pjesën tjetër të Europës që kanë vendosur gjatë këti viti veprat më të rëndësishme të Verdit. Vetëm pak muaj më parë, besoj një ose dy muaj më parë, datës 20 tetorneve kemi pasur një tjetër vepër të Verdit në teatrin e operas dhe baletit. Ka qenë një rekujem i cili sillte në teatrin e operas dhe baletit edhe orkestrën e radio televizionit shqiptar, njëkohësisht edhe korin që vinte nga artistët e Kosovës ose nga teatri i Kosovës. Një vepër madhore duhet të thënë në atë kohë në tetor, por tashmë rikthyer me pjesët më të bukura të Verdit ose me një gazetar me shumë eksperiencë të pjesa e kulturës, të duket sikur ka një reaktivizim pak më të madh, domethënë të shfaqjeve në teatrin kombëtar të operës dhe baletit, e konstaton këtë gjë apo është edhe mion? Për shkak të shtëpisë së re artistike. Okay. Fakti që 4 vite kanë munguar, po themi për publikun ose shfaqjet kryesisht kanë qenë jashtë institucioneve, kanë qenë në eksterier, janë fokusuar kryesisht drini në ato 4 vite të vështira. Ishte edhe 2 vite pandemi, pra ka qenë një periudhë një periudhë pauze ku të vetmet arsye për të festuar kanë qenë me ato me ansamblin, duke qenë se ansambli është pjesë e teatrit të operës dhe baletit. Dhe pjesa e muzikës klasike, operistike, kori më së shumti kanë munguar për shkak se shfaqjet masive ishin disi më të vështira. Kjo e justifikon me këto që biletat shiten në gjitha shfaqet? Besoj po, është një lloj etje për artin klasik, po nga ana tjetër edhe kalendari i kuruar pak më në detaje gjatë, po themi, sezonit të partë të abigila voshtinës. Po, unë base dhe tosha, mas edhe kur ndrojnë drejtuesit. Po, në momentin që ndryshon, ka ndryshuar bordi, ka ndryshuar drejtuesit, edhe duke cikur është një frimere, po pa tjetër. Por të kësurë Gran Galas, është një nga arsyet, Lula, po shkëm dhe disa pami dhe nga artistët që kanë kënduar, besoj dhe orkestra, gjithë shka tjetër, pra, për kastin e artistëve. Ka qenë artistët më të mirë në fakt të teatrit operas dhe baletit, duke filluar nga Ylber Gjimini, Eva Golemi, Armando Likaj, Vikena Kamenica, pra emrat njohur të zërat operistik, më të njohur që neve kemi në teatrin e operas dhe baletit, sigurisht në interpretimin e korit të këti institucioni, që po ashtu është i drituar nga Dritan Lumshi, emrat më të mirë, duhet thënë të skenës në teatrin e operas dhe baletit, janë gjithur pikërisht për të pritur Verdin, në një kohë kur thuaj se bashkan gjitën programeve artistike të shumë teatrove në Europë. Për shkak të, si që thash në fillim, për shkak të vitit Verdi, si që është quajtur në skenat operistike. E qartë, mirë. Shohem pak edhe një tjetër lajmë që është shumë interesant, të çmimet kombëtare në letërsi, Luela, më të rojë që gjithashtu vëmëndje. Se u bë panajiri, panajiri mora të vëmëndjen e vetë, pastaj u bë kjo analiza e librave të tjerë. Po, kush triumfoi te letemi? Në ndryshim nga panajiri, që të shumica pyetjeve që më kanë bërritur mua këto ditë kanë qenë pse neve japim çmimet për vitin 2021 dhe jo për vitin 2022. Edhe për shkak sepse çmimet e panajirit janë kryesisht të fokusuara për ato libra të cilat dalin në panajir dhe kryesisht në periudhën tetor-nëntor. Pra, pak a shumë për të orientuar publikun se çfarë duhet të blej apo ku duhet të shkoj, pra cilat janë librat që po marrin më shumë kritikë. Çmimi kombëtar i letërsisë bëhet fjalë për 2021, bëhet fjalë për libra të cilat kanë dalë për gjatë një viti. Edhe për shkak se juria e ka të pamundur nga nëntori i po themi panajirit, nga 20 nëntori panajirit, të mund të lexoj
thuajse 170 vepra që mund të dalin për gjatë panajerit. Ndaj edhe çmimet që jepen janë ato çmime të cilat vinë një vit më vonë ose si thua në përmbyllje të një viti të caktuar. Nëse do duhet të flasim për çmimet letrare, besoj se do doja ta nisja me romanin më të mirë të vitit, i cili i është akorduar Agrontufës, shkrimtarit Agrontufa me librin Gjizja e Papërlyeme, një vepër e publikuar nga Onufri, tashmë një stand i cila mbledh autorët shqiptarë dhe që dallohet për autorët shqiptarë, një histori e cila vjen nga e shkuara komuniste, nga Shqipëria komuniste, autori nuk ka mundur të jetë në Tiranë edhe të tërheqë çmimin, po pa diskutim ka ndarë kënaqësinë dhe lumturinë e triumfit të romanit të tij, shkruar duhet të thënë edhe për te kufive. Mund të bëjmë pyetje si vendosen çmimet kombëtare në letërsi? Në bazë të një jurie, e cila lexon përgjatë gjithë vitit të gjitha, po themi dalje publike. Në çdo vit ka një juri ndryshe, janë gjithmonë 5 personazhe të cilët zgjedhin po themi studimin më të mirë, vullimin poetik më të mirë, ndryshojnë shkrimtar, studiues, pedagog, njerëz të letërsisë, dihen emrat besoj. Pa diskutim, po. Dihen dhe ndryshojnë thuajse në çdo fugamori për çmimin për romanin më i mirë i vitit ka qenë Artantu Agrontufa, nga ana tjetër Vistaz Zhiti me shëndime nga burgu ka qenë vëllimi më i mirë poetik, edhe këtu do të thoja që ende me sa kam kuptuar unë, letërsia vion të mbetet pjesë e këtyre trajtesave, po themi e historive që vinë nga komunizmi. Pasi edhe libri, vëllimi poetik i Vistaz Zhitit, njëkohësisht ka qenë një vepër e cila është shkruar në gjatë kohës internimit të burgimit të autorit, edhe që është rikthyer pastaj për lexuesin shqiptar. Mund të them si përkthim shumë i mirë, përkthimi më i mirë ka qenë ai Savernina Pashos, i cili vjen nga shtëpia botuese Fanoli Kamyja. Kështu që kanë qenë emra të njohur realisht në skenën letrare shqiptare, të cilët janë kurorzuar, po themi, me çmime të rëndësishme letrare. Të kam ndjekur këto ditë, si të ndjek gjithmonë fakt në këto postimet e tua në rrjetet sociale dhe ke pasur disa alternativa shumë interesante për të kaluar këto ditë të fundit të vitit, mes filmave, mes librave, mes qendrimit në shtëpi apo dash, po mendoja të pyesja kur takoja, a e ke menduar ti kush është ngjarja më e rëndësishme kulturore e këtij viti që po mbyllet? E ke menduar apo do të na tregosh? Na tregosh. Jo, nuk e kam menduar. Shpesh kam bërë një lloj bilanci. Për shembull, Ermonela Jau ka një kalendar shumë pasur artistik gjatë këtij viti, po të menaxhuar mirë edhe për gjatë 2023-shit. Unë them që është një ndër artistet më të mira. Si ngjarje të rëndësishme, unë mund të konsideroj duke marrë edhe nga populariteti i veprave, po themi mënyra se si janë rikthyer në skenë, nëse do të flasim për një moshë pak më të re, janë këto koncertet Dua Lipa, Sunny Hill Festival dhe Rita Ora, që janë koncertet të cilat shkojnë në një moshë të caktuar. Nëse do flasim për shfaqje teatrale, mund të them që Mbreti Lir ka qenë një shfaqje e cila është rikthyer, është duartrokitur, është kujdesur shumë. Edhe Ilda Lumani na tha që ai meriton faktikisht personazhin e vitit Viktor Zhusti për aftësinë. E ka marrë një çmim Viktor Zhusti, me të arpa, besoj do të na duhet kohë që të flasim për çmimin. Atë ti ke kohë, ke kohën edhe sot është ente, premte, ke besë kohë mjaftushëm që ta bësh një klasifikim. Më duhet të ndaj, kjo është ideja. Në grup mosha të ndryshme. Për te duam dhe librin e vitit, ta bësh të gjë. Në grup mosha të prandajtëm që është disi e vështirë që të bësh një bilans të një viti, por në grup mosha të ndryshme dhe në shia. Ne kemi ty etalon matës të besojmë. Dhe të themi se pas mendimin të Luelës, ti nuk i lepë ndihesh në matë. Dhe, unë do prej zeri datën 31 për ta thëmë, por Luela ka marrë dhe një çmim të rëndësishëm. Tani, kështu që urimet më të mira për çmimin që morën. Meqense nisë me Viktor Zhusti. Mos e mos harojmë deri datën 31 dhe nuk rezistoj dot deri të shtunën, gjithsesi. Po vërtet, pra, i vlerësuar me çmimin gazetarja më e mirë e vitit. Ke patur vit mirë, ëh? Ka pasur vit mirë, ka qenë një vit i vështirë. Duhet ta them, sepse nëse të gjithë kam pushuar, po themi, gjatë verës, unë kam qenë tek të gjithë shqiptarët për te i trojeve,
nuk është shumë e thjesht ndonjëherë të udhëtosh, të jesh larg familjes, mm-hmm. Po nga ana tjetër unë besoj që ka qenë vera më e bukur që kam jetuar, për shkak të intensitetit të, të gjuhës, të traditave, kulturës, po edhe asaj çka kam gjetur jashtë Trojeve, duke nisur nga shqiptarët në Maltëzi, tek shqiptarët e Kosovës, tek shqiptarët arbëresh, tek arbëreshët e Italisë, kështu që unë mendoj që vërtet ka qenë një vit i vështirë për mua, edhe të shpërblyer fakte në këtë aspekt. Me kujtime edhe me si thuaç nostalgji, kujtoj gjithë atë verën e vështirë, por shumë të bukur. Jo, po mendoj, nuk është Luela tregon këtë. Në profesionale. Gazetar, domethënë kur i ndodh një eksperiencë si kjo tani, e ka shumë vështirë ta zëvendësoj këtë me një tjetër, pra i duhet gjithmonë që ta sfidoj veten që të ndodhë një gjë. Si tjetër, çfarë viti kemi përpara, kështu që mos u mërzitni se sfidat aty janë gati dhe na presin. Ndërkohë para sa mbyllim, ka një ekspozitë Roland Tashës, do të thotë kujtoj, po fotograf Roland Tashës, që më është shumë interesant. Në qendrën kombëtare të librit të leximit. Është një ndër ngjarjet më interesante, po themi të këtij muaji, edhe për shkak se nuk është vetëm një ekspozitë fotografie, është edhe një karige që quhet karige e shkrimtarit, është një lloj instalacioni ku ekspozohet kariga e shkrimtarve, të cilët ka fotografuar Roland Tasho. Për te portreteve duhet jenë mbi 40 portrete të realizuara në Bardhazi, në qendrën kombëtare të librit dhe leximit, janë shkrimtar. Poet, kritik, njerëz të letrave shqipe, të cilët janë ekspozuar. Ka fotografuar shkrimtarët. Ka fotografuar shkrimtarët, po njëkohësisht në studion e tij ka pasur një karrige, në cilën janë ulur ata shkrimtarë për të fotografuar dhe më pas kanë lënë shenjën e tyre duke dhënë firmën apo duke shkruajtur kredencialet e tyre, po themi qoftë edhe ndonjë kujtim shumë të vogël. Dhe pikërisht kjo karrige sot ekspozohet në qendrën kombëtare të librit dhe leximit. Dhe shumë interesante të shohësh mënyrën se si kanë shkruar i tur shkrimtarët më të mëdhej sot në atë karrige dhe që mund t'i dallosh lehtësisht edhe ndonjë dridhje të dorës apo ndonjë shënim mjaft interesant.